Kjo po shumër ton të ledha tohet, mund të prejka? Po më po, këtë dhe bërë. E se inteligent është gëmari, namin ka që është buda. Po të nga qëllë një sfit mes të dyve? Do të sfitosh ti. Ciao, amore! A e bardha është Lara? A e tjetër është Mura? Apa, e shikon? Si, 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 si. Wow, si ka mështë. E shikon? Këte i zemra, këte i otë zemra, se të matërë me lopë. Kudes, kudes. Të bijen këshu me kopë. E të shikon frikë shumë, dhe mu mund të të bitë. Një për ty, një për ty. Hajde. Kam frikun. A ti, idiot. E di sa i mirë që është? E di, zemra ime është i mirë, po... Shisi të rëmet në vjetën. Bravo, Brownie, bravo. Bile se e pak në shumë që e vraponte. Ja kanë vënë Brownie, sepse është kafë. Ah, Brownie! Po...